Jam vetë skema. Po, ti, po pra, je vetë skemë. Je skemë. Po pra, jam vetë skema, unë s'kam nevojë me pas skema. Një një çik më e vërtet. Unë? Një çik, se s'të gjen gjë. Po, se ju latë nam të qenë të vërtet. Po, unë jam i vërtet. Ju më, po, jeni shumë të vërtet dhe unë do unë do na më marrë vërtet, se ju latë nam të qenë të vërtet. Edhe qesh, edhe qaj, edhe bëj gallata, edhe zihem. Po, duhet gjitha I vërtet jam, po, pra. të gjitha. Se që mendove? Që me qenë gjithë të qesh, ose gjithë të qajt? Duhet gjitha nga pak. Të gjitha, po pra. Një çik e vërtet. Po pra. Prandaj jam e vërtet se i bëj gjitha. No, e pam Jo si ju shumë sa që e bëni vërtet. vetëm skema E dhe pam kaq. shumë sa e vërtet. As nuk qeshni, as nuk qani, as E nuk pam shumë sa e bani vërtet vetëm je. skema. E pam shumë. Okej. Shifrat më të nalta të Jo me skema. rasteve të incesteve. Jo me skema. Jo me skema, Angelo. Nuk ke shanse ti me Xixa. Po, po, i ke i ke fut vet Xixa. I ke fut vet Xixat, i ke fut vet Xixat Juela, vet i ke fut Xixat Juela. Me përdor emrin tim ti për situatat e tua. Situatat e mia, situatat e mia. Po ti ishe prezente, më ishe dëshmitare. I thuj faleminderit sa herë që Ti shpife edhe mashtrove në sy. Mashtrove edhe shpife në sy. Kaq, okay? Ke kaq, imagjinoje me çfarë merresh, argumenti jot është buxheti i Brikenës dhe Mateos. Po, po ti ke buk nga sponsorat. Po pra, pikërisht pra, pikërisht, dhe unë nuk them asnjëherë faleminderit për datë frigoriferin atij surratit atje, atij surratit atje, që do më bë faktor me bukë, faleminderit, mëshirë ne kajmë bukë nga mëshira e atij. Po pra, e pra, po ti je tani, rri mëshirë, rri mëshirë aty, rri mëshirë, ikri te mëshira, ikri te mëshira, te mëshira aty, sa herë që hash bukë, thuj faleminderit, ikri te mëshira, te mëshira aty, shko te mëshira, shko te mëshira, te mëshira, shko te mëshira, shko te mëshira. Ke ngel me fut xixa, ke ngel me fut xixa. Që na jep mëshirë, sa herë që hajmë bukë. Me mu nuk ta nxjerr fare xixa. Ke për ta njohur Juelën, s'ke shanse. Kampi i mëshirës. Me fut xixa. Ti me fut xixa me mu, ti me fut xixa me mu, Angelo, nuk ke shanse. Nuk ke shanse, sepse unë nuk jam mashtruese si ti. Unë nuk jam shpifse as mashtruese si ti. Unë kam tregu veten time, po, ja ku jam. Ja ku jam, unë tregoj veten time, ti do venin tim, ti me Kristin do nivelin tim, ti do nivelin tim, ju të dy do nivelin tënd, po, afër Brikenës, krevatin, nuk e dua krevat dopjo, e kam tek, kaq je ti, unë si kam kërku ven asaj, e kam tek krevatin, e kam tek krevatin, nuk më duhet vendi askujt, e kam krevatin tek, se kam ndruar fare nga dita një, nuk kam nevojë fare për mëshirën as për vendin tënd, ti ke nevojë për mëshirën e të tjerëve që të hash bukë, ke nevojë, ke nevojë për mëshirën e tjerëve që të hash bukë. Fare me nxjerr asnjë shko aty, haj bukë dhe thuj faleminderit. Faleminderit që po ha. Faleminderit që po ha. Po ku je pra? Ku je? Ti s'di të reagosh për situatat e tua. Nuk di të reagosh për situatat e tua. Nuk di të reagosh për situatat e tua. Je prezente me një njeri që thotë